Përshëndetje mjësërish së bashku në këndin ton të gatimit me Katerinën, si gjithmonë, si shdo mëngjes. Sigurisht, Niki, përshëndetje, përshëndetje dhe të dashur Ambisa, ja ku jemi këtu me njërë për të filluar me recetat që neve kemi përzjedhur për juve sot. Pra, recetat të thjeshta do t'jenë këto sot, por shumë të shpejta, të shishme, të shëndetshme, por edhe ekonomike. Që do Këmishin e paske bërgati? E kam bërgati, janë krapule, faktikisht. Nga pjesët e pulës, kemi përzjedhur krapule. Nga dy krap për person kam përzjedhur unë, juve mund të përzjedhi, ajsa juve doni, por sigurisht që nga dy janë mjaftushëm. Ndërkohë e fillojmë që këtej, shikojmë i kemi marinuar me kri piper, dhe u kam hedhur dhe nga pakës, pra një lugë gjarë, është mjaftushme për të lyer të gjitha këto krahët e pulës. Dhe pasi kemi bërë kështu një marinim të leht, i vendosim në furë që të na piqen nga të dyja anët, pra 15 minuta nga njëra anë, 10 nga anë tjetër, sepse momenti parë është aji që duhet më të për minutash për të qëndruar në furë, dhe si që shikoni kemi gati. Pra do të kemi krapulje, do të kemi makarona, do të kemi qep, unë kam përzgjedhur qep të njoma faktikisht, sepse me qënë se janë tani, ka atë pjesën e bardhë dhe është shumë e butë, dhe shkon është pranverë tani. Pse të përdorim atë qepën e thatë, qepët e njoma janë shumë të mira, vetëm pjesën e bardhë, jo më tepër. Gjithashtu edhe një hudhër, kokë hudhre dhe kjo hudhër e njomë. Do të presë në feca dhe do të bëjë një bashkëpunim bashkë me qepët. Pra gjarpin e kemi hedhur nuk po e marim më, është mjaftushëm. 2-3 lugë vaj, kjo varet si pas dëshirës. Dhe për lëngë mishi, ose mund të pregatisni me një koncentrat nga pul, ose mund të pregatisni edhe me koncentrat perimesh. Kjo varet nga dëshira juaj. Nëse doni, nëse nuk doni, mund të mbani vetë me shien që do nxjerrin krahët e pulës. Atere, si veprojt? Në këtë fazë që jemi ne, do të hedhim makaronat, pasi është bërë kjo pjekje, kanë lëshuar ato lëngjet dhe atë shien e mirë këto krahët e pulës. Tani do të hedhim makaronat. Do të hedhim makaronat. Do t'i spërkasim pakës me kripë, e kam këtu kripën, pakës, por duhet kemi kujdes të kripa, sepse në momentin që neve do të përdorim në një koncentrat, qoftë perimesh, qoftë pule, duhet kemi kujdes sepse këto janë të kripura. Ju i dini mirë këto gjëra. Atëre, këto e kemi gati ne për t'a vendosur në furë, nuk ka nevoj të hedhim në dyrë sipër, është mirë, e vendosim në furë. Aqë sa minuta sa do duham, 5-6 minuta do duham për përgatitur, pra të zbusim dhe për të ndjerë këto erat dhe bajrat e të rike të qepës, ka i do të dojnë edhe ajo vendosja në furë. Ndërko, do të kemi edhe atër lëngun, si thash më përpara, këtë duhet të kemi të nxehtë. Pra hedhim 2 lukë vaj, është mjaftushëm, do të hedhë edhe qepën, pra kam përzjedhur unë qepë të njoma, dhe këtë hudhërën të cilën do të presë në fedza, pra ja po e presë tu. Është hudhër e njëmë dhe presim këshu në fedza të mdhaja. është shumë e njëmë dhe nuk është shumë, është një kokë hudhër, por kur është e njëmë nuk e ka atë situash në djetësin, se si e kësësa e ka një... Djetësin, po, që ka një hudhër e thatë. Dhe ato, po, një hudhër e thatë do t'ishte shumë për ta pregatitur, për ta hedhur në këtë tavë. Atere një kavërdisje të lekt, dhe sigurisht si gjithmon të këqepët neve për të nëzjerura shpejt ato vajrat e të rike dhe të nazbuten shpejt, gjithmon indikmoj me pak krip. Pak krip, kemi kujdes. Tani, për lëngun, unë nuk kam vendos të nxere tjetër, por nga që do të përdor dhe recetat të tjera, më përbara kam nëzjerë këtu barbunjat të cilat do t'i sjellë në një salat të thjesht të shpejt, por të shishme dhe të shëndeshme. Ndërko, këtu në kules, më përpara zjej të barbunjat, tani kam zirë edhe kungullin, që dhe këtu do t'na duhet për një recet tjetër që do të tregojmë pak më vonë. Atër janë zirë, s'ka nevoj të qëndrojnë më, dhe këtu kam lëngun e përftuar nga zirëja e situash barbunjave, mashurkave, dhe të kungullit. Këtu, Niki Urdhrop, falim deri. Si pas dëshirës tani, ju mund të shtoni thash një koncentrat pule ose perime. Kemi dhe këto vlerat ushqimore që kanë dalë nga zjerja e dy perimeve. Por sigurisht, ju një dit nuk do zgjidhni të bëni dhe këto gjëra. Do shta do të keni vetëm tavën me krahët e pulës dhe me makarona. Por mund të shtoni dhe një salat me barbunja, sepse është shumë e mirë për të pregatitur dhe nuk do dhe shumë përbërës. Se zakonisht të barbunjat i gatuajmë vetëm me mishin edhe me një salat mënyrën se si do të asil, duhet të ndryshoj pak. Atere, tu kemi lëngun, bëj një gatimeve me barbunja. Të thani, barbunja që edhe ma shurka dhe më dhe një emër kanë, apo jo?
Faktikisht, këto jeshile dhe kanë bërbunja më shumë. Jo, këto quen mashurka, këto edhe ato që janë të verda, që janë të gjëra, quen mashurka. Bërbunja janë ato që janë pak më të hola. Kjo është të ndryshimi. Por tani në shkon ajo goja, njërë të një bërbunja një mashurka, pra bishtaja, bishtaja. Më pyet Linda në kufje, po bishtaja? Bishtaja quen të gjitha, familja e bishtaja. Po, bishtajore. Ndërsa, këto tani që janë të gjëra, këto edhe ato të verda, quen mashurka. Ato që janë më të hollë, quen barbunja. Kjo është ndryshimi. E kuptuam, sepse ne kemi rastin për shumë të në Nexhikut, si një erës, që ka... është një të gjë dhe mërtimet të ndryshme. Mente, në Nexhik, edhe Vjozëm. Vjozëm. Po. Kjo tani është zbutur, nuk e di se si jemi me tavën në furnikin, ndërkohë edhe buljonin këtu e kemi gati. Sa e futëm në fakt, Katerina? Sepse qështë e vërteta jam mësuar me këtë, duan dhe pak. Atere, nëse ato duan dhe pak, leta lëmë edhe qepën dhe pak, neve a hidhemi të kreseta tjetër, sepse nuk ka nga tres, faktikisht, apo kemi një shkëputje? Po kemi shkëputje, tani kemi një shkëputje. Për shkëputjen edhe rikëthejmë. Kur të rikëthejmë, unë të ty të regoj edhe për bërësit e tavës me krapule dhe makarona, apo ja ku i kemi në ekran, shumë mirë i ledzojmë 800 gram krapule, 500 gram makarona, 1 ose 2 kokra qep, 2 thelpin hudhër, 1 liter e 200 ml lëngë mishi ose uj, pra 1 liter, 1 lukë gjele gjalp, 2-3 lukë gjele vajulliri, gjethe dafine, kryp, piper të zim. Kjo është tava, receta jo në parë, rikëthemi pas publicitetit për ta përgatitur dhe për të vazhduar me recetën tjetër. Rikëthemi në gatimin tonë, vazhdojmë të përgatisim recetat të cilat janë me produkte të stinës, si që janë mashurkat. Tani kemi tavën të parën, apo jo? Po, tavën dhe si që shikojmë janë zbutur qepët, kanë dhirat aromën e mirë, edhe me hudrën që kemi hedhur brënda. Endimojmë pak me lëngë. I hedhim pak lëngë, sepse sigurisht ato tani do të fillojnë në atë situash zjerjen në temperaturë. Të sobës. Po, edhe du të hedhim të këtava. Dhe si pas dëshirës mund të shtoni dhe ndonjë gjethet dafin. I shkon faktikisht, i shkon pulës gjethet dafinës, i shkon rozmarina, o njërë në tjetën, qëfar të ndodhet ju në familjen tuaj. Atere, jemi gati, Niki, mund të heqim tavën të lutem nga fura, dhe mund të sjetë të lëngjet për para, du me thënë qepër në fillim fare, dhe më mbrapa do të shtojmë edhe të lëngun, që neve kemi pregatitu. Kanë marrë në qikë njërë makaronat. Nuk kanë nevoj dhe të nga piqen fare, Niki, sepse duham që të shumë. Ja ku i kemi. Ndërko, i hedhim të lëngun me gjithë qepën dhe dafinën, apo jo? Ja i hedhim tani. Dhe du të bëjmë një përzjeri. Më falë, Niki. Lukë, ose me një... Atere. Unë të shërbej kjo kapsja. Po. Ose me atë, ose me këtë që kemi, i bëjmë një përzjere, këtë shkoj qepa gjithandej. Tani në nxjerr dhe atë aromën e mirë, sepse ishte pjekja që bëmë në fillim fare të tyre krave të pulës. Ato i dhënë atë aromën e mirë me gjalpin, me piperin që kemi bërë, ndërkohë që do të aromatizojnë akoma edhe më shumë, tani në momentin të shtojmë edhe lëngun tjetër, dhe masa për lëngun do të duhet. Po të duket ajo, si pas... Në mas do t'i hedhim neve, por sigurisht ne dim makaronat, një e zëmë se kemi, një filxan makaronat, dy filxane do t'kemi lëngë. Kuri kemi në furë, faktikisht mund të shtojmë edhe diçka më tepër, se makaronat nuk është se... Që mos në dalin fare... Po, në dalin fare të thata, kështu që do të shtojmë tani edhe lëngun tjetër. Oke, e mbajnë. Po, mund të mbajnë Niki edhe mund t'i hedhësh. Në duke të se ke logaritur fix fare këtë sasin e lëngu. Po, me amënd i e kam hedhur në fakt lëngu, po me mdoj se do të doj të gjithë këtë. Eshtë ajo që thashë, dhe si kur e te projmë dhe hedhim diçka më tepër, nuk ka problem. Se ato e përsisim, po dhe ju të nga bëhen. Edhe ato të fundit Katerinës që kanë gjellu. Shumë mirë. Dhe e kemi gati për furë, përsëri. Një përziri po djek, dhe do të situash e lëvizim kështu. Dhe tani ato kanë zënë vëndin e duhur, edhe racionit e pulës. Zjerja do të mbede tani në furë. Ja, po, e lëvizim që të venë këto të kenë gjitha ndej. Keni në ekram përbërësit. Tani e kemi gati për të vendosur në furë. Fura e kemi përsëri të nxehtë. Kujdesem të ndihmoj dhe Nikin unë aty. Ska që se e hapë vetë furën, pa problem. E, kotë nuk se mund që kam Nikin e kam artiste.
këtu. Jo, është gjë që e bëjmë për dy Katerina edhe në shtëpi. Është gjë që e bëjmë dhe Niki është tavat në fakt këtu janë për të më ndihmuar, më radh në ndihmë për këto proceset që neve kemi këtu, që bëjmë në studio. Okej. Okay. Atëherë kemi vendosur tavën në furr, temperatura di 180-200 gradë dhe koha e zgjatjes 25-30 minuta do ta shikojmë atë dhe do ta shikoni dhe ju në familjet tuaja, se varet nga lloji i furrave. Ah, janë bërë gati, e sjellim që të na ulet. Ja, dhe kuskusi është bërë gati. Ta tregojmë këtu tani se si e ka marrë trajtën me njerë, ja kjo është. Ta vash gati, atë që tha, që ta servirim. Për masat, ja, u përfundua kuskusi, kaq. Kaq shpejt, kemi një drek thjesht që ta kemi kuskusi në shpi, dhe ne me njëherë për 5 minuta pregatisim një recet të shishme, të shëndeshme, por edhe ekonomike. Po, edhe tava jonë. Po aq ekonomike, makarona dhe krapule. Është shumë mirë, na vjen një aromë mirë neve këtu në studio. Juve mos hezitoni ta përgatisni në familjet tuaja se vërtet do të ngjelin shumë të kënaqur. Kjo aromë që na po na vjen neve këtu, do ta ndjeni edhe ju në familjet tuaja. Është keq që shumë bukur Katerina. Tani kalojmë tek sallata, tek receta tjetër për ta përfunduar. Receta tjetër që un kam përzgjedhur. Sot janë këto mashurka barbunjat, si mund t'i themi ndryshe, janë bishtajoret, të cilat dhe këto unë kam përzgjedhur. Në avu, i zjej në avu për të mbajtur sa më shumë vlerat e tyre ushqimore në brëndësi. Nuk i hedh në ujë të valuar, faktikisht edhe në ujë të valuar, nuk është se u bën dëm. Por e rëndësishme është kur i hedhim në ujë të valuar, mos u shtojmë krip. Tyre sepse u mbasin dhe mos forcojmë, po u mbasin dhe ngjyrën. Kështu që unë i zjeva në avu, juve mund t'i bëni ose në avull ose në ujë të valuar dhe atë lëngjet pastaj që dalin nga zjerja e barbunjave nuk e hedhni poshtë. Mund trajtoni një sup, që të keni sallatë me barbunja dhe mund të bëni një sup diun me perime, me një makaron, manestër, diçka për të kaluar vaktin e drekës. Atëherë këtu tani te kjo do të hedh një lup vaj ulliri, nuk do të hedh shumë. Sepse do t'rregoj pse nuk do të hedh shumë. Do të hedh edhe një lug gjalp, po i mbaj këtu sepse këtu e kemi me një lug tjetër marrim sepse më është një pirun, s'ka problem. Urdhra. Faleminderit. Atë gjalpi, kur e përdorim gjalpi edhe vaj, gjalpi nuk e lë vajin të na digjet shumë, ka një vetim të mirë gjalpi për të na aromatizuar vajin, por jo vetëm dhe përbërësi më duhen tani barbunja. Pra në avu dhe pastaj kalojmë në bëjmë një situash sot e një kavërdisje të lehtë. Tani do t'i reguloj me pak të skripë edhe me piper. Dhe ajo që do t'i japi aromë dhe shije, nuk ka nevoj të qëndroj më tepër, thjesht i ngrohim dhe kemi gati. T'i reguloj tani me piper. Dhe do ta ndërtojmë besoj tani. Edhe pak skrip, por edhe sikur dhe mos i shtoja këtu, po e ndihmon tani kripa në momentin që i kemi këtu për të aromatizuar me krip. Ja. I shmangim këtu, mos na kërcasin, ndërkohë të fikin edhe sobën se nuk do t'na duhet më. Ajo që do të bëj unë tani do të jetë një salcë. Një salcë të cilën do ta bëj. A, diçka nuk, ndoshta edhe në tabel nuk kemi vendosur, po sipas dëshirës mund të shtoni tek këto barbunjat në një hudhër të njom, ose të prishoj atë aromën. Ose nëse nuk e doni, domethënë që ta keni ta ndjeni shumë, mund ta shtoni kështu të plot thjesht për të aromatizuar vajin. Okay. Kjo varet sipas dëshirës. Prandaj dhe unë nuk e hodha në tabel, faktikisht nuk e di, s'besoj ta kem, por më erdhi për momentin, dhe sigurisht i shkon. Bishtajorave tani Niki do të më duhet një pirun. Tani një pirun tjetër për të pse? Për të trajtuar. Do të tregoj se si do të bëj një salcë që do të më duhet me lëng limoni, lëng portokalli, i shkon jesh zakonisht lëngu i portokallit dhe i limonit, edhe me uthull, kjo lloj salce e aromatizon dhe bën shumë të shijshme. Po. Është një kombinim i mirë. I tre lloj ka shumë rëndësi në shijen që do të marrë komplet sallatën. Pas ka dhe farza kjo portokalle. Ndërkohë të kthej pak themi përbërësit e sallatës që ti lexojmë dhe ti fokusojmë edhe për sa i takon. Salcës apo kemi kungulleshkat me kuskus në tabelën tonë. Atëherë i kemi të shënuar në grafik përbërësit e sallatës.
Pra, kemi hedhur lëng limoni, lëng portokalli, sepse jo, vorendosëm gabim. Lëng limoni, lëng portokalli. Hedhim dhe uthu. Ndoshta në masa të barabarta, ju e shikoni vetë, ndoshta uthulla pak më shumë, si do ju pëlqej juve. Pak skrim dhe i përzim, patjetër vaj ulliri. Tani po vajin e ullirit, para se tani ndoshtoj edhe piper të zi. Dhe vaj ulliri do ta hedhim në mënyrë graduale duke përzier për të na u bërë na u lidhur salca. Pra kështu si thua, një fije peri. Po. Te kjo na e bën që të na bëhet një salcë e lidhur, një salcë kremoze për t'u ashtuar barbunjave në momentin e fundit që i konsumojmë. Dhe përveç se këtyre, akoma dhe majdanoz të grirë hol i shkon dhe na i bën shumë të mira. Dhe është një sallat për të kaluar vaktin e drekës. Përveç se kësaj mund ta sillni, domethënë barbunjën, edhe në mënyrën më të thjeshtë, duke përdorur vetëse vaj, krip, ndoshta dhe gjalp, një kavërdisje lehtë ashtu si unë e bëra. Por kjo sigurisht që shton vlerat ushqimore dhe na i bën akoma edhe më të shijshme. Pra është një lëng që e konsumojmë edhe kështu, na pëlqen, na shijon, po aq më shumë do të shijojë edhe barbunjat. Okay. E tërheqim këtu për momentin. Nikit lutem, aty do t'i hedh barbunjat, mund t'ma vendosësh tu. Faleminderit. Servirim sallatën. Duhet të ndalem edhe tek kuskusi, besoj, sepse ka shkrirë. Ka shkrirë djathi. Jo, është bërë, duhet t'i bërë sepse nuk. Ndoshta. Na japim këtë aroma. Do të servirim makaronat. Shumë mirë. Edhe pak me këto pak kemi pregatit ne. Dhe jaku është sallata. Dhe një e fundit. Me marim dhe këtë, faleminderit Niki. Po. Dhe tani, s'ngele gjë tjetër, përse me këtë salcën e mirë, ka këtë shijen e mirë, por jo vetëm, edhe vlerat të mbaja ushqimore. Mjaftueshëm. Dhe kemi këtu akoma, do të kishim pak majdanoz. Do të kishim në të prerë, mund të ngrim aty te kapaku. Do ta kemi pak majdanoz të freskët, mund të shtojmë djath për shkakun me qenë se shkon shumë. Shumë. Mirë, një tjetër recetë është që mund ta sillni një herë tjetër që i shkon shumë panxhari kuq, djath të bardh, djath dhije, që bëhet dietike. Po. Edhe mund të shtojmë akoma edhe në kapari. Do të thënë është një shijen e atë të kapërit. Të kripur. Që ka? Të kripur, po. Të kripur, të kripur, është i kripa. Tani, servirim makaronat, Katerina. Dhe servirim edhe makaronat. Unë do të sjell edhe kuskusin, jemi në minutat e fundit, duhet ta servirim shumë shpejt tavën e makaronave. Ndërkohë, lexojmë pak përbërësit të makaronave. Tavë me krapule dhe makarona, është kjo recetë që po servir tani Katerina. 800 gram krapule, 500 gram makarona, 1 ose 2 kokra qep, 1-2 thelpin hudhër, 1.2 litër ujë ose lëng mishi, 1 lugë gjelle gjalp, 2-3 lugë gjelle vaj ulliri, gjethe dafine, kri piper të zi. Servirim recetën, ndërkohë sjell edhe tavën kungulleshkat me kuskus, të cilat i zihem fillimisht në avull, përgatitëm kuskusin, një gotë kuskus me një gotë e gjysëm ujë ose lëng perimesh mishi apo çfarë të dëshirojmë, ose thjesht ujë, dhe më pas si odhëm pak djath. Sipër. E vendosëm 5 minuta sa që është këtë minutazhi. A kemi atë e një tjetër? Marim një drasti të vogël si një pecet. Vendosim, pecetë. Në tryezën tonë për ta parë dhamisët. Kjo është tava. Kujdes është e nxehtë. Ishte sepse kujdes nuk na qëndron, mirë. Po gjithsesi. Merë këtë të paktën. Mirë. Faleminderit. Kungulleshkat ja ku janë në ekran me përbërësit 4-5 kungujë, një filxhan kuskus, 150 gram djath të verdh, një specë të kuqe, nuk e përdorun, po ishte alternativë nëse dëshironi edhe për ngjyrë dhe për shije, 2 lugë gjelle vaj ulliri, krip, piper të zi. Tre recetat i kemi përfunduar për ditën e sotme, urojmë që të jetë një drekë e shëndetshme, edhe në familjet tuaja, të keni gatuar me dashuri, me përbërësin kryesor, të keni dashur të gatuani këto receta, është absolutisht një kënaqësi e madhe për ne, dhe të lumshin duart. Faleminderit Niki, kënaqësi edhe për mua që jemi bashkë këtu në studio dhe ndajmë të emision për anvisat që na ndjekin për ditë këtu në
News 24, ke Villa News 24. Ju urojmë ditë të bukur sot, kemi në pjesën e tretë.